Shqipe, dhe pse jemi në këtë gjendje, dim që marrim shumë informata asaj për këtë gjendjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, saktësisht në New York, aty ku edhe ju jetoni dhe veproni, për momentin jeni mbyll. Klipi i fundit ka qenë Toka Ime, e cila është ka bashkëpunuar me Deep Production, dhe kemi një pas në klip aktorën tashmë të ndjer Lezë Qenën. Fillimisht më lejo të shpreh ngushëllime, sepse keni bashkëpunuar bashkë dhe e di që ka qenë ndoshta aktoria jote e preferuar. Si jeni ndikur e keni marrë këtë lajm, pasi që më duket keni qenë artistja e fundit që keni bashkëpunuar me të? Me të drejtën, sa hëzgjohëm këtu në mëngjes, dhe fillim me bëj një kafe dhe hy shof që ka prej lajmeve. I pari lajmë që më ka dalë në telefon, vdekja e Lezë Qenës, më ka prejkë shumë, jam di shumë keq, sepse Lezën e kom njoftë që nga fëmiria. Në kohën kur kemi mbajt në koncerte, zakonisht u thirrshin edhe aktorët, humoristat, përveç këngëve në koncert, me marrë pjesë. Do me thonë, unë jam rrit në koncerte me Lezën e me shumë humoristat tjerë. Ky ishte bashkëpunimi i fundit, do me thonë, ndoshta edhe do me thonë një farë parandjenje, se kur më pyeti Flori që Shqipe kënga është gati, po kënë mendon ti që du të kesh në rolin e nanës tash Lezën, sepse ta ajo shifsha gjithë shka, e shifsha nanën, e shifsha një zoj, e shifsha një grutë të rishtume, dhe me thonë loj e rolet që i lunë të ajo ishte pazavendësueshme. Edhe me të vërtetë jam prejkë shumë, më ka prejkë shumë vdekja e Lezës. Edhe në videoklipin tënd ka qenë mjaft profesionista, ashtu si që dit tjetë edhe ajo, kemi pas rasin të shohim gjatë procesit punës, shu që besoj që do të mbetët një kujtim shumë i bukur edhe nga ana juaj një videoklipi për jetë shumë, tashmë me të ndjerën Lezë Qena. Ashtë kujtimi më i bukur që kam tani. Kujtimi më i bukur është bashkëpunimi i mi fundit me Lezën, më thone, është knaqësi, është ndërë për mu që atë e kam në videoklip. Edhe shpresoj që shpirti i saj, ajo nuk ka vdek, ajo vetëm fizikisht është largu, se Lezja jeton në zemrat e gjithëve. Ka qenë njëri i dashur, ka qenë e afërt, e ëmbël shumë, artiste e mirë, që atëm për të më shumë. Shqipe, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje direkte.